Presidenti rus Vladimir Putin mendohet të jetë personi më i pasur në botë me një pasuri të fshehur prej 200 miliard funtash, pasi merr deri në 50% të çdo rublat prodhuar në Rusi nga njerëzit më të fuqishëm të vendit. Përmes një artikulli Mail Online raporton se një prej vajzave të Putinit rezulton miliardere pronare e një supervile në Surrey, Mbretërinë e Bashkuar. Ky informacion ka dalë në dritë pasi Agjencia Kombëtare e Krimit në Britani ka nisur gjuetim për pasurinë të fortit të Kremlinit në Mbretërinë e Bashkuar. Disidenti Aleksej Navalni, i cili tani vuan dënimin në një burg rus me akuzat të sajuara pasi i mbijetoi një atentati të dështuar që besohet se ishte ideuar nga Putini, ka zbuluar se si ai përdor një rrjet të dashurash fëmijët dhe miqtë e tij të KGB-s, aleatët në politik, për shembull kryebashkiakun e Shën Petersburgut, si dhe shokët e universitetit apo miqtë e fëmijërisë për të fshehur pasurinë e tij të jashtëzakonshme. Ndër bashkëpunëtorët e presidentit rus dyshohet se është djali i një kasapi miku i tij i fëmijërisë, i cili ka një pasuri të pashpjegueshme prej 500 milion dollarësh. Nipi i kushëririt të tij gjithashtu ka një pasuri të pashpjegueshme prej 500 milion dollarësh, por edhe i shefi i tij i KGB-s, i cili tani është kreu i një prej kompanive më të mëdha të naftës në Rusi. Por ndërsa e ashtu quajtur, skuadra e kleptokracisë e Agjencisë Kombëtare të Krimit fillon kërkimin e saj për asetet e Putinit në Mbretërinë e Bashkuar. Aktivistët pretendojnë se një nga tre vajzat e tij, dy legjitime dhe njëra fryti lidhjes me pastruesen e tij, tani ka një pasuri që vlen plot 100 milion dollar. Po ashtu Putini zotëron një pallat të madh në brigjet e detit të zi me vlerë 1 miliard dollar, e cila është financuar nga rrushfetet nga aleatët që ai ka vendosur në krye të kompanive më të mëdha të naftës dhe gazit të Rusisë, sipas Navalnit. E në të njëjtën kohë, gjithashtu besohet se ka pasuri të fshehura në të gjithë globin në formën e pronave, bizneseve dhe investimeve të mbajtura nga aleatë të besuar. Putin, 68 vjeç, ka dy vajza, Maria 35 dhe Katerina 34, nga martesa e tij me Ludmila Putina. Çifti u divorcua në vitin 2013, ndërsa në vitin 2003 lindi vajza nga lidhja e tij e fshehtë me pastruesen Svetlana Krivonogik. Kjo e fundit jeton në Monaco me vajzën e saj që ka grumbulluar një pasuri prej 100 milion dollarësh më njëherë pasi lindi. Një celule re kleptokratike e krijuar në Agjencinë Kombëtare të Krimit për të shenjestruar ata që përpiqen të shmangin sanksionet e vendosura në vazhdim e pushtimit rus të Ukrainës, po shqyrton ose Putini ka fshehur miliona pound nga pasuria e tij personale në Londër. Një burim i NCA i tha për Telegrafin, ka njerëz që punojnë mbi këtë dyshim. Njësia do të gjurmoj parate Putinit dhe të bashkëpunëtorve të ti. Financieri Bill Browder, dikur investitori më i madh i huaj i Rusis, i cili tani e quan veten armiku numër 1 i Vladimir Putinit, thot se modeli i biznesit të presidentit është të marrë gjysmën e asaj që fitojnë çdo vit mbi 100 oligarkët e vendit. Rreth 20 prej tyre janë miliarder. Kjo qasje u zbulua kur në vitin 2003 ai urdhëroi arrestimin e njeriut më të pasur të Rusis, Mikhail Khodorkovsky. Sipas Browder, oligarkët pas këtij episodi takuan Putinin për të biseduar dhe për të rënë dakord që ai të mos i sulmoj. Putini në këmbim të kësaj u kërkoi 50% të fitimit të tyre, edhe pse presidenti rus këmbgul se fiton vetëm 70.000 pound në vit nga paga e tij shtetërore plus një pension të KGB-s. Këta janë njerëzit që Navalni pretendon se po e ndihmojnë Putinin të fshehë miliardat e tij. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.